الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار O Zoti ynë, ty takon falënderimit, falënderoj me falënderimet më të sinqerta, siç meriton ti të falënderohesh. O Zoti ynë, ty të lutemi me lutjet më të sinqerta, e ti e dëgjuesi i lutjeve tona, të lutemi në ditë agjërimi, me agjërimin për ty, o Zot, na falë dhe na mëshiron neve. O Zoti ynë, ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë, nuk ka dyshim në dorën tënde është udhëzimi. O Zoti, të lutemi na prano në këtë sakrificë dhe këtë vepër, sado e vogël qoftë ajo, e bëj atë të madhe ditën që do dalim përpara teje, e bëj atë që të jetë ndërmjetësuesi jon për xhenetet e begata. Amin. Eshhedu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika la, dëshmojm se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, je vetëm ti, o Allah, nuk ka zot tjetër që me drejt të adhurohet përveç teje. Ti je i vetëm krijimin tënd, i vetëm në emra dhe cilësit, i vetëm në adhurimin tënd. O ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, si kurse dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhelle xhelalu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zot, dërgoj atij salavatet edhe selamet tona. Amin. I madhi Zot në Kur'anin famlart ju drejtua të gjithë njerëzve dhe tha: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tha Zoti juaj e tha qartë azi, lutmuni mua. E kur Zoti xhelle xhelalu desh që ne t'i lutemi atij për gjithçka që kemi nevojë, për gjithçka që na duhet ne. Se njeriu në jetën e tij ka synime, ka objektiva, ka nevoja. E Allahu xhelle xhelalu, duke e ditë se njeriu gjithmonë ka nevojë për mbështetje dhe për suport, dhe ka nevojë që të zgjidhë hallet edhe problemet e veta, e ka nevojë për dikë që ta suportojë dhe ta ndihmojë në momente kritike dhe të vështira, na e hapi neve rrugën e duas, e nuk e hapi rrugën e duas vetëm se deshi që ti përgjigjet lutjeve tona. Prandaj qartë azi e tha: estajib lekum, lutmuni mua se unë do t'ju përgjigjem lutjeve tuaja. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam madakhirin, ata cilët tregohen me ndjemdhenj ndaj adhurimit Allahu xhelleshanhu, me të vërtetë përfundimi i tyre do të jetë në dënimin e Zotit. Allahu xhelle xhelalu e quajt i duan lutjen si adhurim dhe e përkufizoi me fjalën adhurim. E ku ka adhurim më të bukur se sa lutja, e ku ka adhurim më dashur tek Allahu xhelle xhelaluhu se sa lutja. Prandaj falënderimi i takon Allahu xhelleshanhu që duan e bëri urtë të drejt për drejt lidhse dhe komunikim të fort midis njeriut, midis krijesës edhe krijuesit. E nuk ja hapi këtë mundësi as kujt Allahu xhelleshanuhu me e qu deri tek duaja
derisa ti o vllajime dhe motra ime të ngresh duret vetëm se Allahu xhaleshanu deshi që ty mos të t'i kthej duart bosh pra të ta pranoj lutjen tënde. Siç thot profeti alayhi salatu wassalam në hadith shumë qartë, men futiha lahu minkum babu duai faqad futihat lahu abwabul ijaba. Ati që Zoti xhelle xhelalu i hapi derën e lutjes, ati pa dyshim që i ka hapur edhe dyert e përgjigjes Allahu Gjeleshanu. Dhe do ta kuptosh edhe më tepër bujarinë e të madhit Zot Allahu Gjeleshanu dhe dashurinë që ka për ty kur dëgjosh se profeti alayhi salatu wassalam tek hadithi i Ebu Hurajres thot lej se shej un alallahi ekramu minat dua. Nuk ka gjë më dashur, më të fisshme dhe më të pëlqyer tek Allahu Gjeleshanu dhe më me pozitë tek Allahu Gjeleshanu se sa lutja e sinqert që ti ja drejton të madhit Zot me shpirt edhe me zemër i lutesh ati dhe i kërkon nga ajo që do të shpirti edhe zemra pra prej nevojave të kësaj bote ose të botës tjetër. Ndërkohë që prej duas vetëm njeriu përfiton, nuk është Allahu Xheleshanu ai i cili përfiton prej duas tënde, vetëm ti e ai i cili pra përfiton të mira. Dhe i madhi Zot është ai i cili quhet Samed, është i pa nevoj për askënd, ndërsa të gjithë krijesat janë ato që kanë nevoj për krijuesin e gjithësisë Allahun Xheleshanu. Në hadith kutsi qartë azje tha, o bita ademit, o robë të mi, si kur të gjithë juve të ishit nga i pari deri tek i fundit, si njeriu më i devotshëm që ka parë ndonjëherë historia e njerëzimit, ju të gjithë pra nuk është se do t'i rrisnit pushtetin Allahut Xheleshanu pse u bë të mirë. Sikur të gjithë juve nga i pari deri tek i fundit, ti ishit si njeriu më i shkatruar, si njeriu më i keq që ka parë ndonjëherë historia e njerëzimit, nuk është se kjo ja ulte pushtetin ose ja ulte Allahut Xheleshanu, ja ulte ato meritat që ka absolutisht. O bita ademit, si kur të gjithë nga i pari deri tek i fundit, në një fushë të madhe, që të gjithë të uleni aty edhe të filloni t'i kërkoni Allahut Xheleshanu, gjithë se cili atë që don prej dëshirave të saj jetë dhe të jetës tjetër, e Allahut Xheleshanu t'ja plotësoj gjithë se cilit një nga një pra dëshirat që ka deri në fund, kjo as pak nuk do të paksonte nga pasuritë dhe nga depot që ka depozituar Allahu Xheleshanu nga ajo që posedon i madhi Zot. Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlar thot: "Yes'alune kema dha yunfiquna qul il'afu." Të pyesin ty o Muhammed se çfarë ata duhet japin, çfarë duhet shpenzojnë. Ti thuaj jep nga ajo që ju tepron juve për nevojat tuaja. Mbasi kryni nevojat tuaja, thuaj o Muhammed, jepni nga ajo që ju tepron. Në jetë tjetër thot: "Yes elune ke anil ehilleti kul hije me waqitu lin nasi wal hajj." Të pyesin ty pra për kohët e hënave të reja, pra se kur hyn edhe kur del muaj. Atëherë thot Allahu Xheleshanu thot: "Thuaj o Muhammed, pra për ato kohët edhe momentet që kanë lidhje me ritualet fetare. Thuaj o Muhammed, thuaj o Muhammed që kjo çështje është kështu kështu kështu." Pra ka gjithashtu ajete tjera që Allahu Xheleshanu thot: "Yes elune ke anil mahid." Të pyesin ty o Muhammed, kul thuaj. Të pyesin ty o Muhammed për jetimin ose për kelalen, thuaj. O Muhammed, ktheju përgjigje. Ndërsa në të vetmin ajet 5-6 ajete janë me kthim përgjigje, thuaj o Muhammed. Ndërsa në të vetmin ajet që thuhet në Kur'an, pra: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an." Ky është ajeti i lutjes, ky është ajeti i duas. Kur të pyesin ty robët e mi o Muhammed, nuk thot Allahu Xheleshanu thuaj, por drejt për zdrejtje je përgjigjen, edhe thot: "Un jam pranë robit tim." Nuk thot thuaj o Muhammed se Zoti është pranë robit ti, por se un jam pranë robit tim, sepse Allahu Xheleshanu ty o vllai im dhe motra ime, siç të urdhëroi që duan ta bësh drejt për zdrejti, pa ndërmjetës, ta bësh pra ti drejtohesh me fjalët e zemrës të madhit Zot, edhe përgjigjen ta jep drejt për zdrejti, pra edhe të përgjigjet për hallet edhe për problemet që ke. Dikush prej dietarëve të Islamit tha: "Allahu Xheleshanu për termin falës, për fjalën falës, përdori tre fjalë në Kur'an. Përdori fjalën gafir. Gafir, pra falësi i mëkateve,
kuptimi i kësaj për nga arabishtja është ai i cili i fshin mëkatet nga libri i veprave. Por gjithashtu përdori edhe fjalën gafur, pra gjithashtu është fjala falës, me të njëjtin kuptim, por se po të hysh në thellësitë e kësaj fjale, pra e këtij termi, do të shohësh se shpjegimi i tij është se Allahu xhelle xhelaluhu është ai i cili e fshin mëkatin nga memoria e engjujve. Pra në momentin që njeriu bën mëkat ose gjuna, ti të shënuë e keqja në libër. Allahu xheleshanu që është gafiru dhëmbë, është falësi i mëkatit, nëse ti i pendohesh ta fshin Allahu xheleshanu pra mëkatin nga libri fare sikur nuk ka ekzistu. Por Allahu xheleshanu i cili është gafur, është ai i cili engjujt që të pan ty duke e bën mëkatin, po mirë se të fshit ty mëkatin, po engjujt e kanë pa mëkatin, ty të fal, po ato e kanë pa dhe ti e në siklet me engjujt e Allahu xheleshanu. Atëherë ai që quhet gafur, Allahu xheleshanu e fshin edhe nga memoria e engjujve. Është edhe një fjalë tjetër që është gafar, më i madhi falës. E kuptimi i kësaj thon dietarët islamit, thotë është ai i cili e fshin edhe nga memoria e njerëzve ditën e gjykimit që do dalësh përpara Allahut xheleshanu, kur të bësh hesap edhe llogari, e do të shohin pra njerëzit këqijat e tuaja edhe mëkatet e tuaja, do t'i fshijë Allahu xheleshanu edhe nga memoria e tyre, që nesër kur të shohin xhenetet e begata, mos të thotë pra tjetri që ti me gjithmenje në xhenet, po ti ke bëu këtë, ke bëu këtë, ke bëu këtë. Allahu xhelle xhelalu. E po të shohësh në Kur'anin famlar, ka përdorur edhe tre terma që kanë lidhje me njeriu, pra me veprat e njeriu: dhalam, dhalim, dhalimun li nefsi, dhalum, gjithashtu edhe dhalam. Pra si kur fjala gafir shkon me fjalën dhalim, Allahu xheleshanu pra që është gafir, fal atë që është dhalim i padrejt me vetveten e tij që bën mëkat. E ai Allahu xheleshanu që është gafur, është ai i cili e fal robin e tij që është dhalum, ndërsa Allahu xhelle xhelalu i cili është gafar, që është më i madhi falës, e fal robin e tij që është dhalam, pra që bën shumë mëkat edhe që bën shumë padrejtësi ndaj vetvetes së tij dhe të tjerëve. I tek Imam Bejhakiu transmetohet se Musaj alayhi salam e pyet, se Musajin alayhi salam e pyet populli i vet dhe i thot: O Musa, o Musa, a flen Zoti yn? A flen Zoti yn? Pra e pyesin njerëzit kanë kureshtje me ditë për qenjen e Allahut xhelleshanuhu. E me atë që kemi pa neve pra te krijesat, ne kemi pa që nuk mundet askush për i krijesave mos flej qofte dhe pak, sepse nuk reziston dot. E për këtë arsye ato dun me kuptu se si është qenja Allahu xheleshanu dhe e pyesin Musën alayhi salam. I thonë: O Musa, a flen Allahu xheleshanu? Dhe bëhen pra interesohen për këtë gjë. Musa alayhi salam e pyet Allahu xheleshanu dhe i thotë: O Zot, po më pyet populli im edhe po më thotë a flen? E Allahu xheleshanu desh t'i japi një shembull dhe i thotë: O Musa, thot, merr dy enë në dorën tënde. Merr dy enë në duart e tua dhe mundohu që të qëndrosh pa fjetur gjumë, se nëse do të fjet, nëse do të flesh, atëherë do të bien enët dhe do të thyhen nga duart. E mundohet Musa alayhis salam që ti mbaj enët fort, edhe e shtyn gjumin dhe e përcjell gjumin, mundohet derisa vjen një moment edhe kputet, i bien nga duart edhe i thyhen. E Allahu xheleshanu i thotë: O Musa, thot, ti thot me dy enë të vogla, thot, pak të mori kotja dhe të ranë dhe të thynë u bon përshesh. Ndërsa thot Allahu xheleshanu është ai i cili mban qejtë dhe tokën, thot, sikur ta mari kotja Allahu xheleshanu, çfarë mund të ndodhi? Prandaj O Musa, thot, nuk ka krahasim i madh i Zot me krijesat e tjera edhe me njerëzit. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam tek Ebu Musa al-Ashariu, tek Imam Buhariu dhe Muslimi tha: O njerëz, ai që lusni ju Allahu xheleshanu nuk është as shurdh dhe as nuk është i munguar, pra nuk është se s'është prezent fare, ai është prezent në çdo moment dhe ai dëgjon lutjet tuaja. Prandaj lutjuni atij, sepse ai është shumë pranë jush. Allahu xheleshanu është shumë pranë jush. Musa alayhis salam e pyet Allahun xheleshanu dhe i thot: O Zoti im, kur të lutet njeriu i devotshëm ty dhe drejtohet, si i përgjigjesh atij se kam kureshtje? I thot Allahu xheleshanu: Kur vjen lutja për njeriu devotshëm, unë i përgjigjem atij: Lebejke abdi, po robi im,
me një herë do të përgjigjet Allahu Gjeleshanu. Po mirë o Zoti im, thot, kur të lutet ty njeriu më katar që ka gjunahe dhe më kate shumë, dhe nuk është ngradën e devoshmëri si i përgjigjesh ati, se dua ta di o Allah, jam kureshtar, i thot Allahu Gjeleshanu hu, ndërsa kur më lutet ai që ka shumë më kate dhe ka shumë të këqia, unë ati i përgjigjem o Musa lebejke abdi, i përgjigjem tre herë më shumë se sa ati që është i devoqëm, i thot o Zot, po si ka mundësi që ai që është i devoqëm, që është pranë teje, ti i përgjigjesh vetëm me një herë, ndërsa ati që është me mëkate i zhytur, i përgjigjesh tre herë, o Musa, sepse ai i cili është i devoqëm, ka shumë mundësi që të mbështetet ke vepra e ti, ndërsa ai i cili ka mëkate dhe ka shumë të këqia, ku do të mbështetet tjetër, përveç se tek mëshira Allahu Gjeleshanuhu, ai është shumë i sinqert kur i drejtohet të madhit Zot, e Allahu Gjele Gjelaluhu, me një herë, ja pra non lutjen dhe i përgjigjet thirrjes ti. E lusë Allahun Gjelle Gjelalu që nevet na faljet na mshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibetu lil muttaqin, wal audwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasuli ila minabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Lutja të ndëruar vlezër dhe motra do përqendrim. Kur të lutesh për Allahun Gjeleshanu, nuk mundet që zemra jote të jetë diku tjetër përqendruar. E ti drejtohesh madhit Zot dhe fjalët shkojnë mekanikisht edhe ngjiten pa shpirt edhe pa zemër. Nuk mundet pra që ti të flasësh me dikë me pozitë ose me qoftë edhe njëri i thjeshtë edhe mendjen ta kesh diku tjetër sepse tjetri ofendohet. E si mund ndodhi kjo me Allahun Gjeleshanu? Si mund prezësh që Zoti të jetë i vëmendshëm me ty kur ti nuk je i vëmendshëm? Kur ti nuk e ke marrë seriozisht dhe nuk e ke marrë me përkushtimin e duhur këtë gjë të madhe që je duke bërë, pra lutjen, atë vepër që e kënaq më së tepër mi Allahun Gjeleshanu. Ndërkohë që neve themi se Zoti është duke të prit, gati që t'i japi përgjigjen me të thonë ty lebejke abdi, të thotë ty po robi im, unë do të përgjigjem ty pra dhe jam si me thonë dispozicionin tënd me përgjigje, ndërsa ti nuk e merë seriozisht që ta ngresh lutjen me shpirt edhe me përqendrim, me përqendrimin e shpirtit, zemrës edhe të mendjes. Atëherë Musa a.s. profeti i Zotit një ditë shikon një person i cili ishte zhytur në dua dhe lutej me fjalë të bukura. E atëherë i bën përshtypje, edhe i bën shumë përshtypje dhe manitet nga lutja që po bënte dhe nga forma se si po lutej, se kur e shikoje nga jashtë ai dukej shumë i përqendruar pranë lutjen e tij. E Allahu Gjeleshanuhu, i cili i din zemrat edhe i din shpirtet, Musa alayhiselam i thotë o Zoti im, thotë me kaq përkushtime dhe me kaq për ulje sa është robi jot duke të lut, sikur ai nevojën ta kishte tek unë, Allah vallahi, thot, mu do mu prekte zemra dhe doja jepsha, qofse e kam dorë me ja dhonë ti, o Allah, i ke gjithçka në dorë, a doja japësh lutjen apo s'doja japësh lutjen që ai po të ngren ty. I thot o Musa, thot o Musa, ana rabbul alamin, un jam Zoti i botërave, wa ana arhamu bihi minka, dhe un jam më i mëshirshëm me robin tim se sa ti me të. Por se thot zemra e tij dhe mendja e tij nuk është tek Allahu Xhelaluhu, sado që ty duket ashtu. Ai diku tjetër është i përqendruar, ai ka mendjen tek opeja e baktive, a e ka menen të i pun tjetë, a e ka menen të i hal të i biznes të i trekti, e ty duke si kur është i përqendrum nga levizjet e jashme që bën a i, duke me dhe duke dashme në dhonë me kuptu neve i madhi Zot, se nëse ti do të lutesh, përqendrohu një copë herë me Allahun Gjeleshanu që të dvi ty përgjigja e lutjes të ndë, mere seriosisht madhin Zot, dhe Allahu Gjeleshanu do të të marri dhe ty seriosisht pa dyshim, a i knaqet shumë nga lutja e robit ti. Ne jemi në muajin Ramazan, jemi në ditët e begata dhe në netët e begata të muajit Ramazan, në këtë muaj në cilin hapen, dyert e qiellit dhe dyert e xhenetit, e i madhi Zot derdh mbi robët e tij mëshirën edhe faljen e tij. Jemi në muajin që pranohet lutja dhe duaja sipas argumentave të sakta të profetit alayhi salatu vesselam. E për hatër të këtij adhurimi që bëjnë besimtarët, pra agjërimin, edhe për kënaqësinë
cilësinë që ka Allahu Xheleshanu nga ata cilët agjërojnë. E për shkak të pozitës që ka agjërimi tek i madhi Zot, aq shumë kënaqet Zoti për agjëruesve, saqë i dha atyre një mundësi shumë të madhe. I dha atyre në kohën që çelin iftarin një lutje të pranuar, lutut ç'të duash. Kërko ç'të duash prej Allahut Xheleshanu, kërko xhenetin, kërko edhe mirësitë e kësaj jete. Kërko pra të të ruaj Zoti shëndetin, pasurinë edhe mirësitë gjithçka, se Allahu Xhelaluhu do ta pranoj lutjen për hatër edhe për hir të agjërimit që i ti e duke bërë për të madhin Zot, për Allahun Xhelaluhu. Vllai im edhe motra ime, mos e neglizhoj agjërimin e muajit Ramazanit. Mundohu ashtu me vështirësi ta bësh, se ditët kalojnë, ja iku java, do ngjelen edhe tre javë tjera, do ikin edhe ato njëra pas tjetrës, e lum për atë cilin fiton mirësinë edhe begatin e këtij adhurimi të madh që një herë në vit na jep neve mundësinë Allahu Xheleshanu. E mundet që vitin tjetër një pjesë e jona këtu mos ta arrin këtë mirësi të madhe. Lum për atë që e shfrytëzon Ramazanin me agjërim, me vepra, me përkushtim, me punë të bukura dhe të hijshme siç kënaqet i madhi Zot Allahu Xheleshanu. Po të shikosh, profeti alayhi salatu selam thot, ai i cili lën një ditë Ramazanit pa justifikim, pa dyshim, si kur gjithë jetën a i të agjëroj, nuk do të ashlyte dhe nuk do të merte gradën edhe mirësine kësaj dite që len prej Ramazanit. Si kur gjithë jetën përveç Ramazanit të agjëroj, a i këtë dit nuk ashlyen do të pra mirësine saj dhe borgjin që ka të ajo dit. Ndërkoj që nga ana tjetër, kur ke justifikim, i madhi Zot çfarë kërkoj prej nesh? Se ka njerëz që janë smur, ka njerëz që janë në përudhtime, ka njerëz të cilët pra i ka marrë parasysh Allahu Xheleshanu dhe ka vënë arsyetimin dhe justifikimin për ta. Ka njerëz të cilët kanë pra shkaqe të ndryshme të cilat njihen me fe dhe nuk mund ta marrin agjërimin. Çfarë duhet bëjnë këto njerëz? Allahu Xheleshanu hu obligoj që ti për çdo ditë agjërimi kur e shlyn për ata cilët janë shumë të vjetër në moshë se majnë, ose që gratë shtatë zëna, ose ato që janë smur, që nuk presin që të shërohen nga smurja tyre, atëherë Allahu Xheleshanu vuri një vleft cila mund duket, e cila mund duket pra diçka mbase jo qesharake, nuk themi qesharake, po diçka shumë e vogël, 2000-2500 lekë të vjetra për çdo ditë. Po pse vllajim, gjithë ky agjërim që të falë ty gjithë të mëkate, gjithë ky agjërim që të bëj ty kaq dashur ke Allahu Xheleshanu, gjithë ky agjërim që sikur ta agjërosh gjithë jetën pra, ty nuk ta shlyn agjërimin e një dite që e ke lënë pa shkasa dhe pa arsye, vetëm 2000 lek, 2500 lek të vjetra vleka ky ke Allahu Xheleshanu absolutisht. Nuk ka nevojë Allahu Xheleshanu për agjërimin tatë dhe timin, por ai e ka vënë agjërimin që neve vllajim edhe motra ime të arrim gradët edhe të bëhemi njerëz dashur ke Allahu Xheleshanu, të bëhemi njerëz si që ka hije, se ky agjërim është nga shkaqet edhe nga mënyrat më të mira që neve të arrim lartësinë e duhur, pastërtinë e shpirtit edhe të zemrës. Inna Allahe ye'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju nderov dhe Zoti ju shpërblef me të gjithë mirat. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.